Të nderuar përfaqësues të mediave, pranishëm të tjerë në sall, mirë se keni ardhur në konferencën e katërt të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e cila ka të bëjë me ecurinë e procesit zgjedhor, me mbylljen e vendvotimeve dhe numrin e votuesve të cilët kanë dalë në zgjedhje deri në orën 19. Në bazë të dhënave të dërguara nga qendrat e votimit të gjitha komunave të Republikës së Kosovës, të gjitha këto qendrat janë mbyllur me kohë dhe dalja e votuesve në zgjedhje është 759.904 votues apo 41.45% të votuesve. Krahasuar me zgjedhjet e parakohshme për Kuvendin e Kosovës të mbajtura me 8 qershor të vitit 2014, deri në këtë kohë kanë votuar 750.112 votues apo 42.08% të votuesve. Deri më tani, procesi zgjedhor ka shkuar pa ndonjë parregullsi që do të cenonte integritetin e zgjedhjeve përpos disa çështjeve në pjesën veriore të Kosovës. Në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, dua të falenderoj të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës që shfrytëzuan të drejtën e tyre për të votuar dhe për kulturë të lartë demokratike të treguar sot. Falenderojmë këshillat e vendvotimeve për punën e tyre që kanë bërë gjatë tërë procesit të votimit dhe gjithashtu inkurajojmë ata që gjatë procesit të numrimit të rezultateve të zbatojnë të gjitha procedurat e numrimit me qëllim që vullneti qytetarve të dërgohet në vend. Po ashtu, në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, dua të falenderoj vëzhgusit dhe institucione tjera, sikur Policinë e Kosovës, Prokurorinë e Shtetit, Kecin dhe OSBN për punën e tyre gjatë gjithë ditës së sotme. Gjithashtu, dua të informoj se nga ora 19 ka filluar të rjedha fati 24 orësh për paraqitje të ndonjë ankese në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa lidhur me procesin e votimit dhe numrimit në vend votim. Po urnani. Zonja do ka pak më parë dolen disa rezultate. A mund nga tregoni sa mund t'jen reale ato rezultate? Ne nuk miremi me exit polls as me rezultate të cilat jipen nga organizatat të ndryshme apo grupet të cilat i kanë monitoru këto zgjedhje. Ne i presim rezultate të cilat vinë në mënyrë të organizuar nga qendrat e votimit dhe nga vend votimet dhe vetëm pastaj mund të flasim për rezultate. A ka pasur parregullsi edhe cilat janë problemet që i cekin në pjesën veriore të Kosovës? Parregullsitë e vogla teknike ka. Asnjë palë zgjedhje nuk mundet me qenë zgjedhje perfekte dhe gjithku në botë ka çështje të cilat janë teknike dhe të cilat mundet me ndodhë gjatë ditës e zgjedhjeve. Pas të gjithave ne jemi vetëm njerëz dhe jemi me një numër të madhë të njerëzve të cilat punojnë gjatë ditës e zgjedhjeve dhe mundet me ndodhë që ka edhe ndonjë gabim qoftë njerëzor, qoftë teknik. Por nuk ka pas probleme të cilat kishin me damtuar rënd procesin zgjedhor apo kishin me kurzu ndë një anullim eventual. Sa i përket veriut, si që thot ju, ne nga OSB-ja cila ka qenë prezente në veri, kemi një raport në të cilin thuhet se kemi pas dikon rreth 50 raste të votimit të dyfisht, dhe se kjo është raportuar, sidomos në shkollën Jovan Cvijić, e cila ndodhet në Zubin Potok, ku kemi pas 3 raste të votimit të dyfisht, dhe të shkollës Sveti Sava në pjesën veriore të Mitrovicës, ku një grup i njerëzve më shumë se 10 kanë votuar disa herë në 3 vend votime. Pra, këto e në ato raste, mirë po, me njëherë pasi që është intervenu nga KQZ-ja dhe nga vëzhgusit të cilët kanë qenë prezent atje, kjo është ndërprer dhe pastaj çdo gjë ka shku ashtu siç parashifet me ligj. Po, nani? Harry Patsoukas from Wiener Zeitung, Austria. To make it clear with the turnaround you mentioned, 41.45%, there were people on the polling centers that there are waiting to vote. Is it you close the, all the polling centers and at 7 o'clock exactly, or you let them till 8 o'clock open? Në final turnaround or not? No, it's not. Në fakt, të gjitha qendrat e votimit mbyllen, mirë po nëse ka radhë dhe ka qytetar të cilët presin të votojnë, ata do të votojnë pavarësisht se sa zgjat ai votim. Pra, në 7 mbyllen qendrat, mirë po, qytetarët edhe një herë përsëris, të cilët janë në radhë në qendrat e votimit, do të kenë të drejtë të votojnë dhe kjo dalje nuk është finale sepse ende nuk i kemi këtu edhe flet votimet me kusht
fletëvotimet nga diaspora, pra kjo është vetëm ajo që kemi marrë sot nga qendrat e votimit. Kemi ndonjë pyetje tjetër? Këtë farën e së bënë. Po? Ma shumë ka me bo për mediat, ju ka e papësin shumë se një organizatë jo qeveritare ka është numër të madhë të vëzhguzve e cilët, për cilën u bo një nëmë i madhë. Unë para vete kom këtu një oje që bashkë të me lu se sa jo është Shqipe Pantina, është kandidatë e levizit vetë vetëndosje, dhe për cilën KCZ-ja e ka pas qarë që është në listë, po e ka akreditu për shkak se për ne ka qenë ligjore dhe nuk ka pas asë një arsye që mos ta akreditojmë. Sikur se është ligjore dhe institucionit e institutit tjetër që ka bo kërkes për akreditim. Mandaj, i thoj media që ti kur të mos tjenë një anëshëm, po të lishojnë parimesh problemet e ju të marrin anë, sikur se ishte ma herët një gazetare që e patë përpyrje. A mundën? Po, në fakt do t'i vishaj. Më mirë do t'ishte që në fillim të ditës së zgjedhjeve ta thashte këtë dhe bashkë me këtë ta bëjtë ditur që se kush shëndran mrapa OJQ-s me 4528 vëzhgus. Nuk bëhet fjallë tu për OJQ se kush është themelusi. Kjo dhe është saktë, më dhe mund tjetë e saktë. Po çështja e themelimit dhe largimit nga OJQ-ja nuk e përcakton as fush veprimin, as kredibilitetin dhe as numër në vëzhguzve. Kjo paralele dhe kjo tendencë është në fakt një përpjekje për të ambulua një krim që ka ndodhë me akreditimin e një organizatë vëzhguse në këtë rast fiktive dhe me instrumentalizimin dhe infiltrimin e militantëve të partive politike. Ju keni kandidatën listë e cila është bashkëthemeluese edhe të cila ka akredituar 285 vëzhgues. Nëse dhe për cilën ju se di janë vëzhgues, a janë personal se a janë vetëvendosës, nuk e di, ato e dini ju. Nëse angazhimi i prokurorisë së shtetit për të hetuar këtë proces ka friksuar ndonjë nga protagonistët e kësaj çështje, kjo është çështje tjetër. Unë prapë ftoj prokurorin që ta hetoj në detaje se kush shëndron mbrapa kësaj organizate, kush janë personat, si ka arritur që zyrtar të partive caktuara, asamblejist, ish kandidat e kështu me radhë, të jenë vëzhgues sot në ditën e zgjedhjeve nën siglën dhe me beç të një organizate fiktive. Ende nuk e dim se çfarë impakti kanë pasur në ditën e zgjedhjeve, presim që raportet ta nxjerrin, por hetuesia do ta vërtetoj dhe do t'i nxjerr para drejtësisë të gjithë ata. Kushdo që ka qenë involuar. Kto e atje. Ne kola bën. Kutore do të bën. Mandej me ndaj, na është mirë me dërguj mesazh të mirë të shtetarëve të Kosovës. Kem pasi proces jashtëzakonisht vlerësuar të mirë për shi edhe për ambasadorëve dhe këtë partive politike që janë ngarë. Nuk e di, domthonë, ndoshta ne që jemi organizatorët e tjerë po na lavdërojnë, po mundohemi në minutat fundit që ta çojmë një mesazh jo të mirë. Edhe mua kjo s'm pëlqen, domthonë, nëse kanë kemi lidhje zyrtare, mund vazhdohet debati. Mendoj që këto çaste më rëndësishme është të vazhdoj procesi numërimit, numërohet çdo votë sakt. Ne nuk kem pas, domthonë, deri më tani asnjë ankesë nga askush që dikush nga vëzhgues se cilës do organizat ka bëu fashkele ligjore, po edhe nëse ka ato janë individuale dhe merret, edhe unë inkurajoj të gjithë organet që të kryejnë detyrën e vet, as pyë ndërhyjm. A bojnë mirë, a keq, e kanë se cilë i përgjithsinë e vetë dhe përgjigjen, kështu që i shalut edhe kolegë letë kurse e nësët, të pak të në këtë ditë që menej, është e mirë për shtetarë të Kosovës, do të merë vlerësimit e mira për qytetarinë, se nuk jemë të vetëmi ne që kemë deklaru, janë partitë politike, janë qytetarë të Kosovës, janë gjitha palë në proces, shëshnija civile, mediat, që kanë kontribu që në me posi proces të njësët. Faleminderit. Po nuk kam çfarë para gupat, po është unë edhe kam thonë sot gjatë vëzhgimi është vlera e demokracisë, edhe nuk i trembën vëzhgimit. Ata që u kanë trembë vëzhgimit, po u pa se çysh kush janë edhe çysh reagojnë. Unë edhe herë po them se nuk e kam thonë gjatë ditës për shkak se s'kam dash të bëj marketing politik ndaj një kandidate të caktuar. Mirë po, ajo është kandidate në listën e vetëvendosjes edhe është bashkëthemeluese e këti institucionit të cilën KCZ-ja ka akreditu si i ka 285 vëzhgues në këto zgjedhje që sot përfundon. Ku jetë vërtet? Ajo ka qenë, ajo ka qenë themeluese, nuk është bashkëthemeluese, ka qenë themeluese, ajo që të vazhdojnë, ka shumë themeluese të ajo qëve të cilët jënë hyrë në jetën politike, kanë qenë deputet, janë në garë për deputet,
janë në secilën parti, kjo paralele nuk është e njëjtë, ne do ta themi këtë edhe para mediave, edhe para vëzhgjuesve ndërkombëtar, për herë të parë në zgjedhjen e Kosovës kemi pas një rast të paparë që një OEC fiktive, pa zyre, pa donator, akrediton 4.528 vëzhgjues, dyfish më shumë se sa një parti parlamentare që garon në zgjedhje. Dhe këtë presë që hetuesia ta vërtetoj dhe të nxjerr para drejtësisë të gjithë ata që kanë qenë involuar nga kjo OEC e partisë politike deri në këtë çfarë kam në shkrimin në Shqipe Pantines, sa për informacion nuk e bëj për ty po për mediat, mundën me po me marr është në shkrimin shikët. A mendoj që s'ka nevojë më kemë vazhdu. Në asamblea kryetore për hir të opinionit nuk është kremas një deputet i parlamentit me posë vëzhgues vet, mendoj që kontribuojnë rrugës të votës. Asë një parti me kontraktu njëjë që me vëzhgu zgjedhjet nuk është drejt sa shkelin ligjën, domon. Asë gjën këto nuk ka, domon. Asë në organizatat tjera që kanë pos 4.000 kalumen, se nuk është e raport që kemë pos të për hirë të opinionit, kemë pos bi 7.000 personë në zgjedhjet e kalunin nga organizatat tjera qeveritare, dhe kemë pos ma shumë se partitë në zgjedhjet e kalunin, dy organizatat pakten që kanë pos, vetëm kanë ma vlerë zgjedhjeve dhe menej që edhe kësë e radhe i kanë dhonë, kështë që nuk është mirë, të mund dërhym, asë lujmë rolin tonë, që se kanë edhe partit, ma të utje, na nuk jem zëte partive politike, i kanë organet e veta, mund të vazhdojnë ma të utje me tonë, na është mirë me kry punën e tonë, si administru zgjedhjeve, edhe me vazhdu të utje. Zonë e kryetare, në asamblejone, pasi që jemi mbledhur këtu që të mbajmë konferencë për shty për gazetarë, në fakt edhe ju komisionit qendror zgjedhje me mbledhje mund ta shpjegoni atë më vonë. Na shpjegoni ju lutem cila është e vërteta e këtyre akuzave të rënda që keni regjistruar organizata kriminale. Kjo është një pyetje numër 1 dhe pyetja numër 2, cili ka qenë bashkëpunimi me vëzhguesit ndërkombëtar, të cilët kanë qenë sot tërë ditën në teren, a kanë vërejtje ata për ndonjë për zhvillimin e procesit? Në fakt kisha filluar nga kjo pyetje e dytë dhe me shumë kënaqësi kisha më thënë se ne kemi pas një numër të madh të vëzhguesve ndërkombëtar, këtë herë ndoshta për herë të parë më shumë se çdo herë, dhe se të gjithë këta vëzhgues kanë qenë shumë të kënaqur, natyrisht që do dalin raportet e tyre zyrtare, mirëpo nga ajo që kemi pa gjatë takimeve me ta, ata kanë qenë jashtëzakonisht të kënaqur edhe me ditën e sotme dhe me procesin zgjedhor. Ndërkaq sa i përket pyetjes së parë, se a kemi regjistruar, a kemi akredituar na një organizatë kriminale, unë me plot përgjegjësi u them se zyra për regjistrimin e partive politike, pasi që ka bë verifikimin dhe pasi që një organizatë, sikur të gjitha tjera të organizata, çfarë do qofshin, qoftë ndërkombëtare, qoftë vendore, qoftë OEC, qoftë institucione, pasi që i kanë plotësuar kushtet ligjore, ashtu siç kërkohet me ligj, kanë rekomanduar akreditimin. Se çka ka pas tyre, se kush qëndron, se a janë kriminale apo jo, ato e vendos prokuroria jona. Pra na e kemi kry punën tonë, ashtu si që parashë ligji, kemi akreditu një organizat jo qeveritare të regjistruar në ministrinë apo ku regjistrohen kompetente dhe me të gjithë dokumentacionin përkatës si pas ligjit. Na nuk jemi organ hetus dhe na nuk mundemi me ditë se kush qëndron apo kush i financon apo kush si financon. Ato janë çështje me të cilat në qoftë se edhe ato, vetëm në qoftë se ka çështje që janë ndesh me ligjin, atëherë mirret prokuroria. Për ndryshe, edhe prokuroria nuk mirret me çështje të cilat nuk janë, nuk bien ndesh me ligjin. Edhe nuk isha dashur me vazhdu me tutje, sepse është kriju një qështje e cila fare nuk ka të bëj me KQZ-n, sepse vëzhguste kanë rolin e vetë, KQZ-ja e ka rolin e vetë në ditën e zgjedhjeve, dhe komisionerët e kanë rolin e vetë. Vëzhgust janë pjesë e cila nuk ka të bëj me KQZ-n.